Policia e shtetit do të filloj sot në orën 14 zhbatimin e masave të sigurisë për samitin e Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit që mbahen të martë në Tiranë. Masat kanë të bëjnë me ndalimin e parkimeve dhe kufizimin e lëvizjes në njësur rrugësh duke nisur nga Rinasi në qafë Kashar, në vazhdim në autostradën Tiranë-Durrës deri në Astirë e për të vazhduar më pas me rrugën tek Kopshti Botanik. Rreth rotullimi i Saukut, rruga e Elbasanit dhe deri tek stadiumi Air Albania. Këto masa kufizuese do të vazhdojnë gjatë gjithë kozgjatjes së samitit, ndërsa policia ka publikuar edhe hartën e zonës së kuqe, ku nuk do të lejohet të hyjë askush tjetër veç pjesëmarrësve në këtë event dhe personave të akredituar. Banorët e zonës së kuqe apo pronarët e njësive tregtare do të lejohen të lëvizin në këmb me intervale duke treguar dokumentet e identifikimit. Kufizimi për mjetet e tonazhit të rënd do të ketë edhe në akset nga Shkodra drejt Tiranës, pasi disa prej delegacioneve do të mbërrin në Shqipëri në rrugë toksore. Në Tiranë preken edhe itineraret e transportit publik, të cilat do t'i nënshtrohen devijimeve të përkohshme me qëllim mosprekjen e zonës së kuqe.